Netët Ulqinake mbushën shëtitorën e Ranës në plazhin e vogël weekendin që lan pas. Një numër i madh i turistëve që këto ditë kanë mbushur qytetin tonë patën rastin të përcjellin edicionin e parë të manifestimit Netët Ulqinake, organizuar nga Qendra për Kulturë Ulqin, mbështetur nga Komuna e Ulqinit dhe organizata turistike Ulqin. Drejtori i Qendrës për Kulturë, Musa Hoxha, shpreh që ky manifestim hap dhe zyrtarisht sezonin turistik 2021, por njëkohësisht edhe si parin kulturor dhe për të qenë më afër turistëve që vizitojnë qytetin tonë në këto ditë të ngrohta pushimesh. Me traditën, me kulturën, me librin, me artin, hapim edhe sezonin turistik. Ne sonte kemi përgatitur diçka të bukur për turistët tonë. E dim që e premte ishte dita kur më shumë turistë ka në qytetin tonë dhe kemi dashur t'i presim në një farë mënyrë me pjesë gjërat më të bukura që ka Ulqini, përpos qytetin e vjetër, normal që ato vinë ta vizitojnë Ulqinin, detin, por normalisht që do ta vizitojnë sa herë edhe librin, muzikën, kuzhinën, të gjitha gjërat tradicionale që ne i kemi në Ulqin. Siç duket, Qendra për Kulturë ja ka filluar mbar, aktivitetet e Qendrës për Kulturë gati e kanë ngritur edhe më shumë nivelin artistik, nivelin e kulturës, kështu që unë e shpresoj që ashtu siç e keni nisur këtë verë të vazhdoj edhe në muajt në vazhdim. Ne kemi qytet Netët Ulqinake sepse kemi pas dëshirë të tregojmë vetëm të Ulqinit, gjithçka që ishte Ulqinit, edhe ky është edicioni i parë. Edhe shpresojmë që vitin tjetër ta bëjmë edicionin e dytë ku do të jetë shumë më i madh. Një përshtypje të shkurtër marrin nga drejtoresha e bibliotekës së Ulqinit, zonja Ardita Bardhi Rama. Ardit, ne po shohim që janë tituj më të bukur që kemi në këtë pjesë ose në këtë këndin e leximit. Këtë manifestim në edicionin e parë të manifestimit Netët Ulqinake, më vjen shumë mirë që arritëm të realizojmë këtë ide, pra të shpalosim ato vlera kulturore, atë trashëgimi kulturore, atë krijimtari letrare të cilën e kemi këtu në qytetin tonë. Siç thatë edhe ju, kjo është stenda e librit dhe në këtë stend arritëm që të grumbullojmë disa nga autorët vendas, nga botuesit vendas, edhe më vjen shumë mirë dhe i falenderoj të gjithë ata të cilët ju përgjigjen ftesës sime. Unë më vjen keq për ata që nuk kanë arritur të jenë sonte këtu me ne. Gjithsesi besojmë që ky manifestim do të bëhet tradicional, do të arrijmë që ta realizojmë edhe viteve në vazhdim, me atë që po kemi planin që përveç ekspozimit të librave që të kemi edhe takime letrare dhe edhe biseda me autor etj. Kryetarin e Art Klubit, zotin Ismet Kallaba. Ismet, sa po shohim kemi edhe botimet që Art Klubi ka mundur domethënë të sjellë të jetë sot në natën e parë në këtë edicion të parë të Natës Ulqinake. Po, ishte vërtet, ne jemi përgjigjur ftesës së Qendrës së Kulturës dhe Bibliotekës së Ulqinit për të marrë pjesë në edicionin e parë të manifestimit Netët Ulqinake. Ne marrim pjesë rregullisht qoftë në panajirin e librit në Ulqin apo edhe në panajiret e tjera të cilët organizohen në rajon, pra në afërsi, dhe ne në përgjithësi, siç dihet, ne kemi botimet e autorëve shqiptar nga Malizi. Mendoni që kjo është një nisëm shumë e mirë dhe për atë që Art Klubi faktikisht është i njohur shumë jo vetëm në Ulqin, po edhe jashtë trojeve të shqiptarëve të Malizi, për një lloj kontakti të drejtë për drejtë me lexuesin? Po, unë mendoj që çdo nismë është mirëpritur dhe mirëseardhur, pra edhe ky manifestim mendoj që i shërben ofertës turistike, po i shërben edhe atij që do ta quajë turizëm kulturor. Gjatë shëtitores së plazhit të vogël në Ranë, pjesë organizimit ishin dhe disa ndërmarrje dhe punishte të vogla jo qeveritare me prodhimet dhe punimet e tyre të artizanatit nga Ulqini dhe ana e malit. Hera parë që organizohet Netët Ulqinake, ne kemi marrë pjesë edhe para pandemisë në një panajir tjetër që kanë të gjitha gratë. Edhe sonte ishte hera e dytë që marrim në pjesë këtu, me gjana tradicionale që i përgatisim vetë. Shumë mirë. Ne sa po shohim këtu kemi me të vërtetë ato gjëra tradicionale që Ulqini dhe ana e malit i përdorin shumë. Kemi fiqin e thatë, unë po e prek shumë me dorë, po e mira është me prek me një salvet, duke qenë se jemi në kohë pandemie. Po. Okej. Atëherë kemi këtë fiqin e thatë këtu, është gjëja më e mirë. Turistët e pëlqejnë shumë, sidomos turistët që vinë nga Kosova i marrin me vete. Tjetër, kush është produkti që shitet më shumë që merret nga turistët e Kosovës ose të rajonit me vetë? Krylanin, që
Do më thënë krylanin. krylanin, Okej. tespigjen, Kemi edhe tespigjen po, këtu. kemi djath në vaj ullirit me erza, Po. kemi ajvar shpijet, Kemi klynin. kemi t'lynin në shtëpis, kemi hirën, kemi trehanan. Hira është shumë e mirë, sidomos për sezonin veror, Po, për shumë e turistët mirë. për dehidrim, i theme. A? Shumë e Apo jo? mirë. Sa besoni që do jeni të kënaqur sot me gjithë këto produktet që juve i keni këtu të pasqyruar? Po të kënaqur jemi. Të kënaqur jemi. A keni vizitor vetëm nga rajoni apo dhe të huaj, zakonisht Ja. në vendin tuaj? Në vendin ton kemi nga rajoni, të huj vinë rrallë, sidomos tash që ish koha pandemisë fort doptisht, por Domethënë, shpresojmë të bëhet edhe më mirë. Domethënë, kjo të futet edhe në ofertën turistike. Po, Ha? po, Jemi dakord? po, jemi dakord. Unë ju uroj që të kaloni sa më mirë, të shisni Faleminderit. sa më shumë produkte, edhe njëkohësisht promovohen. Faleminderit shumë. Faleminderit. Për mysafirët të janë shumë interesante, sepse ti kur i thua lule sheg, gjithmonë e asocion për një lule prej shegës. Mirë po, kur i provojnë dhe kur i shohin, apo këto se si janë forma, unë e kam miq të mi që gjithmonë nga Prishtina më thonë, çfarë do ne më pru kur kur shkoj në Kosovë, më thonë, apo na bjen një lule sheg? A menojnë për këtë lule shek? Për një këtë lule sheg. Je. Ha? Ishtë specialitet I Ulqinit. i Ulqinit. Sa vjet mundet me qenë? O, po? shumë vjetë, shumë Ha? vjetë, shumë vjetë. Ju e keni mësu, do me thane, e keni trashëguar. Pi nanave, Aha. pi gjysheve, Pa. pi... Prit kretve. Je. Okej. Ta kanë qenë që për çfarë dhe rastit ke ba sarajli. Pa. E kur ke dasht me ba diçka edhe ma tepër, ke ba edhe lule shek. Unë ju uroj që sonte të kaloni juve sa më mirë. Hanko, pleqëri të mbarë. Faleminderit. Edhe ti, Yes, jetë të shpresoj. bukur e të mirë. Faleminderit. Jemi dhe me një zonjë tjetër, po shohim ka çdo gjë. Duke filluar nga trahanaja, kemi reçel vishnje, të gjitha këto bie, kemi ara, lloj gjërash. Juve sa mirë mbrëma. Juve sa mendoni që sonte ja ka vlej që t'jeni në ranë në organizimin e parë për netët e Ulqinit Tradita Ulqinake? Po, do më thonë, kësë është panajiri i parë, cili kemi mbajtur, na kemi mbajtur edhe para pandemis, edhe kemi kaluar shumë mirë, do më thonë se kjo është prodhimi jonë, vendor, çdo gjë natyral. Më vjen shumë mirë. Nuk përdorim asgjë, do më thonë kimikale ose pesticide ose konservanca. Na kena dëshirë çdo gjë me qenë natyrale. Jemi me zonjën Indira. Të gjitha produktet e kanë atë veçantinë e vet, po gjëja më e bukur që mendoj për të gjithë turistët, para se t'ikin nga Ulqini, shpresoj dhe besoj që kjo dhurata për çdo kënd do kishte qenë ideale. Njashtë. Do më thonë, brenda neve kemi një sapun, kemi Me mjaltin. vaj ullirit, Aha. pashteta prej Pa. ullirit, edhe voji ullirit, edhe mjalta. Qa po shoh, Indira, është një gjë shumë interesante, sepse kemi çajin e Edhe lule blinit. çaj, pa. Aha. Çaj hithe, Çaj hithe. çaj nane, Po. mente. edhe Mirë, a janë të lule interesuar për shembull turistët ju pyesin për çfarë përdoret çaji ithës, çaji nane ose Po, çaji po, i po, kësaj? disa Aha. e di, nuk pyesin, vetëm e marrin. Mirë, përveç vajit ullirit, e promovoni edhe vajin e Kantarionit sepse shumë njerëz, Pa, sidomos, pa që unë e kam- aha, e kam. i thuhet vaj lule basani. Pa, Po si, faleminderit. edhe shikoj për edhe këtë. unë të mësova diçka. Do më Faleminderit. thonë, lulja e Kantarionit ose bari i Kantarionit për ndryshe quhet edhe si lule basane. Unë e shpresoj që sonte dhe ditët në vazhdim të promovoheni, të keni dhe shitje, por në të ardhmen të zgjeroheni pak më shumë. Faleminderit. Nuk do mungonte edhe Linda Sukaliq Bisha. Linda, interesante është sepse produktet neve i kemi provuar, jo vetëm neve, të më thënë të qytetit, por edhe mysafirë që vinë, gjithmonë vinë pranë standit tuaj që e keni në rrugën e Valdanosit. Më duke shumë interesante kjo ëmbëlsira që është me fiqë, Po, ëmbëlsirë për fikut. është dietale. Po, Aha. dhe me thonë ka vetëm arra Po. edhe kur gjatë tjetër. Po, Ishte është- pregaditur, Okej. dhe me thonë mënyrë natyrale. Po, Shpresoni që në këtë natë të vazhdoj të bëhet tradicionale, por që baka shumë me gjitha të promovohemi edhe për produktet, apo më kupton që juve i punoni po, në mënyrë po, artizanale. besoj se ka me qenë një natë e bukur. Aha. Unë ju uroj shumë suksese, Faleminderit. shpresoj që veprimtë e reja të shkoj pak më gjatë, edhe të shkoj përtej rajonit, pse jo edhe në Evropë. Edhe Faleminderit. shëndet edhe një sezon shumë të mbarë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Çdo të mirë. Jemi dhe në një shtant shumë të bukur, shumë të veçantë, është shtant ekspoze, ku
kanë mbetur akoma qëndismat, kemi një punim shumë të bukur me grep, kemi gjergjefen dhe kemi flamingon. Pastaj kemi edhe këto jastëkët e bukur dekorativ, Që është në vitin 1970. Shumë është e bukur. Pastaj kemi edhe çarçafët, ato buzat e çarçave që kanë qenë dikur, që i kemi këtu. Ka jastuk, mlojat, tavolinet. Po, kemi edhe këto qëndismat. Të duket shumë interesante, sidomos kur flasim neve sot, që çdo gjë neve e blejmë. Domethënë, kemi humbur atë shprehin, unë mbaj mend si vajzë e vogël kur kam qenë para shumë viteve, në pushim unë gjithmonë kam punuar me grep. Qëndismë se kam patur shumë qef, grepim ka shkuar më shumë. Të duket që është një gjë shumë interesante për turistët kur e prekin këtë gjë, kur e shohin. Ky ishte edhe qëllimi jonë, ne si shoqata Djedhi, jemi organizuar që të qesim punimet artizanale të punuara nga gjyshet dhe nënat tona shumë kohë më parë, që të ruajmë dhe të sensibilizojmë të rinj të femrat shqiptare të kthehen pjesës kreative. Të punojnë përsëri punime me dorë dhe ta ruajnë. Kjo është tradita, është kultura jonë, nuk duhet me lënë me hup. Faleminderit. Shpresojmë që sonte shumica e mysafirëve të jenë të koncentruar në këtë stand. Një pikë interesante ishte dhe promovimi i muzikës dhe këngëve nga grupet muzikore të Ulqinit, interpretuar si grupi Entuziastët dhe grupi Marinarët. Të gjithë turistët për 2 net më radh patën rastin të shijojnë dhe të dëgjojnë muzikën e bukur ulqinake.